Allahu Celle Celaluhu të kshitë të tonë, inshallah i shëndronë në të mirë. Ne boftë Allahu namazin e gjumaz kabul. Ne fladitët Allahu Celle Celaluhu motin. Ne imbrojt bereqetet, inshallah u taala. Kejve muslimanve ja boftë namazin kabul. Rinijën tonë imbrojt nga qdo e keqë, Allahu Celle Celaluhu ve Celle Shanu. Të smuar të tonë i shëroftë zoti. Të bërgosit, inshallah. Ato që janë burg, inshallah, Allahu i liron. Ama nuk i liron me që këtë aminin e juve të mikë që për e bani. E mirë. Unë s'pëju marrë vash 25 vet i bonan kursi, s'pëju kuptoj hala. S'pëju marrë vash Allahu i lirov të burgosërit ton prej burgu të shkall. Elmi Udova për gjemot, për na paharojmë, po paharjojmë 20 litra djerës për një djerës. Këto dita në zeta ti hala për vend mund me thonë amin. Thuj amin qështu Allahu i lirov të burgosërit jashtë sot, insha Allah, për hirë të kësaj gjumohë. Amin, insha Allah, i lironi, Rabbel Alamin. E nëse jo, zot, pra banjat mundun që ato kalojnë mirë ato dita të kurkush hiqi. I ka gjiku kurkush hiqi. I ka burgos kurkush hiqi. Kanë hinë burg të kurkush hiqi. Zore ka zëtnia të fukaraja kur të mbyllët. Zore ka zëtnia në burgun e të varfurit. Zore ka zëtnia në burgin e rebelit. Zëtnia. Interesant. Kërsta e kam shelë në burg Saliagën. Kërsta jo paja se ka burgos Saliagën. E mere vesh që shive në kjo punë. El Fatiha.